në anën tjetër, vendet tjera mbjellin, domethënë, plantacionet tera në Rumani. Në Rumani mbjellin aq shumë sa s'ka ku të vijmë. Dhe për çfarë duan? E duan u japin baktive, lopëve. Lopa kur ha cannabis, duke i dhe sa që më shprodhon. Vërtet, e? Po, atje domethënë atje vazhdojnë të prodhojnë qumësh domethënë me kanabisin edhe po ngopin popullin me qumësh me Rumani. Jo, kurse neve po mbushim burgjet me njerëz të kësaj natyre. Ka ardhur momenti që duhet rregulluar ky problem se jemi jashtë zakonisht domethënë. Mund të ketë ndoshta edhe mund të ketë biseda për ndryshim ligji ndoshta mbas edhe këtyre ngjarjeve që kanë ndodhur dhe që kanë patur në vëmendje, se mos harrojmë që është diskutuar edhe po gjithashtu përdorimi i kanabisit për arsye shëndetësore. Legalizimi i tij. Legalizimi. Këto që diskutohen, edhe këto që diskutohen, edhe mënyra si diskutohen këto, lënë shtekje, na një anë e nxit, na një anë e shtrëngon aq shumë sa sa ku do vjen me jetë i ikën truri vogël, po kur ti thua do ta legalizoj edhe do të japim licenca për to e tjera, nëse për pesë rrengji ka mbyll atje, pastaj varet edhe motivi. Ka njerëz bie fjala, mund jetë tur për shembull, mund të thori ju me gjithmend, po me gjithmend, unë se kam para koha, nuk e di, të marrësh pjesë në kaq shumë gjyqje. Minimumi, domethënë, në javë marr pjesë në 3-4 gjyqje që janë për kanabis. Unë se kam para koha, nuk e di, kush është.